rreth teorive që a është inskenuar apo real një skenar i cili mund të lidhë dhe agent apo shërbime jashtë SBA-ve. E qartë. Mirë, zot Bilali, kemi arritur në fund, i falenderoj për çdo informacion. Ishte kënaqësi. Grazie edhe nga unë me kalën mirë. Mirë, shikues të nderuar, kemi arritur në fund të kësaj pjese të parë, kthehemi pas pak në pjesën e dytë. Mirë, shikues të nderuar, jemi rikthyer tashmë në pjesën e dytë ku ndalemi sërish tek lindja e mesme. Do të flasim edhe për deklaratën ku Putin ka deklaruar se ka marrë një mesazh nga udhëheqësi suprem i Iranit, Mujtaba Khamenei, në një moment kur ai vet nuk është parë publikisht pra në të gjithë të konflikt midis SBA-s, Izraelit dhe Iranit, dhe sigurisht që sinjalet vinë në kulmin e këtyre tensioneve tashmë në lindjen e mesme. Kam të ftuar në këtë pjesë të dytë gazetarin Sokol Brahi. Sokol, përshëndes, kënaqësi. Përshëndetje, gjithashtu edhe për mua kënaqësi. Atëherë Sokol, se i përket edhe deklaratës e cila ka bërë Putin, pra duke marrë parasysh të gjithë komunikimin e fundit mes Kremlinit, por sigurisht dhe Teheranit, si duhet lexuar në terma strategjik sigurisht raporti aktual mes Rusisë, Iranit dhe Shteteve të Bashkuara, dhe nga ana tjetër, a kemi të bëjmë me një koordinim të qëndrueshëm apo me ndërveprime të rastishme diplomatike në këtë situatë tashmë që ndodhet në lindjen e mesme? Dëshme pa, dhe më thonë, nga vetë fusha, nga vetë vende që zjate më shumë se 40 ditë një luftë, këtë duken si retorik diplomatike, sepse Rusia dihet që ka qenë shumë pranë Iranit, dhe më thonë, për dekada më radhë, jo vetëm thjesht vitet e fundit, por nuk duhet harruar edhe që Rusia në fund të fundit është në një kolaps për vetën e vetë, e cila ka mbi 4 vjet e saj që është në Ukrainë dhe nuk e mbaron dot luftën, kurse në Iran me sa duket nuk është se ka një forcë e cila mund të bëjë diçka pra për të ndaluar këtë luftë, por gjithsesi janë të rëndësishme normalisht edhe për prononcimet e tyre, sepse siç dihet, domethënë në çdo lloj fatkeqësie, pra në çdo lloj lufte, çdo kush mundohet që të përfitojë sa më shumë për vetes, dhe kjo normalisht nëse e shohim nga Moska, kjo tregon që mundohet të kapë në dorë një joker tjetër plus për ta përdorur qoftë edhe në luftën e saj në Ukrainë, po ashtu edhe në rajon, sepse siç dihet që Irani, Rusia i ka humbur të gjithë zonat e influencës siç janë në Siri, në Irak dhe me gjërë. Pra për këtë arsye nuk besoj që është një gjë shumë jetike kjo që ka bërë për fatin e luftës, pra për një tavolinë paqe apo jo, por ka edhe dhëna të tjera biseda që lideri pra i biri Ayatollah Khamenei, Mujtaba Khamenei, ndodhet në Moskë, pra për shërim kështu thuhet, por ende, më thënë siç thatë edhe në fillim, që ne nuk e kemi parë një herë as në foto as në fotografi, pasi është zgjedhur lider suprem, dhe me të vërtetë sa janë këto realisht të bëra këto bisedime mes tyre, kjo lë shumë për të dëshiruar, por gjithsesi kur flitet për ashtu dhe një forcë, më thënë si Rusia, besoj që nuk e ka një negativitet, për të paktën këtë anë mund ta përdori edhe Rusia për të dalë nga gjendja e vet që është në luftë prej më shumë se 4 viteve. Ndërkaq Sokol, në kushtet kur disa figura të larta iraniane pra nuk janë shfaqur publikisht për një periudhë të zgjatur, sa i qëndrueshëm mbetet vetë sistemi i brendshëm i vendimarrjes në Iran, dhe mendon se ekziston edhe rreziku ndoshta i një boshllëku institucional brenda vetë Iranit? Tashmë në gjendje të tilla, në gjendje lufte, por në gjendje paqe, në fakt ka probleme për vendimmarrjen, se si merren vendimet, apo se si ka boshllukun e vendimmarrësve, dhe apo si hahen njëri me tjetrin, dhe si janë rivalitetin mes njëri tjetrit. Kjo është normale dhe një gjendje të luftet të tillë, kjo mund ta quajmë normale, edhe mund të ketë, por nuk jemi të sigurt që me të vërtetë ka. Nëse e shohim prononcimet e Trumpit, po ka një boshlluk domethënë për vendimmarrje, por nëse e shohim nga ana e Iranit, e cila me të vërtetë domethënë për mbikëndresën e vet, për mbijetesën e vet ka arritur deri në këtë gjendje, pra është bombarduar, apo thua është shkatëruar shumë, por gjithsesi e ka forcën e rezistencës. Kjo tregon që këta janë më shumë propagandë e Amerikës se sa e Iranit, por gjithsesi nuk duhet minjanuar domethënë edhe rivalitetin mes gardës revolucionare islamike të Iranit, po ashtu edhe krahut politik diplomatik siç është Arakçia, siç është Pezeshkiani. Në të gjitha janë të mundshme atje, domethënë mbi të gjitha janë të mundshme, por gjithsesi
Nuk duket sepse ato e kanë ditur që do vinë një luftë, domethënë e tillë dhe për atë edhe vetë sistemin e vendimmarrjes, por edhe sistemin e luftës, edhe të luftimit, edhe të bombardimit, por edhe të mbrojtjes e kanë darë në një sistem mozaik i cili me të vërtetë është shumë i pa njohur mirë për publikun, por ashtu edhe për universitetet, për akademiket, por generalet e ushtrisë e kuptojnë më mirë, por për civilet, domethënë është një sistem krejt tjetër i cili neve mund të na duket totalisht ka një përçarje në vendimmarrje apo ka dhe rivalitet të madh i cili domethënë thuhet domethënë për Iranin që pjesa revolucionare me patjetër nuk don paqe, kurse pjesa civile, pra politika civile, Arakçia dhe Pezeshkiani kërkojnë paqe. Këtu lënë shumë për të dëshiruar, por këtu mund të shtojmë edhe vetë institucionalizimin e shtetit të Iranit, i cili bëhet fjalë për mijëra viteve dhe jo për dekadash. Këtu na le të dyshojmë, pra edhe ato që thot Trumpi na le të dyshojmë, por normalisht që nuk mund të themi që jemi të sigurt në ato çfarë prononcimesh bëhet nga Irani. Pra kemi një kohë që është cila është e vranë, domethënë presim a ka shi apo s'ka shi, kjo është tjetër, por deri më tani në vetë epiqendrën e vet, pra dhe në vetë prononcimet e vet dhe në veprimet në fushë, qoftë në fushën diplomacisë apo në të luftës, deri më tash duket që Irani nuk ka pas një boshllëk apo një keq, domethënë një rivalitet sa që një anë me qenë ashtu të tjetra, se në fund të fundit është një shtet i cili është sulmuar dhe nuk i ka hapur ky lufta në fillim, pa atij është hapur lufta. Dhe nga ky aspekt me pa nga ana gjeostrategjike edhe mund të ketë domethënë ashtu, por duhet kuptuar që Irani është një vend që ditë lozi shumë mirë shah, por se sa e ka forcën për mbikëndres, kjo normalisht që do ta shohim në ditët, në muajt dhe në vitet në vazhdim. A është duke përdorur Rusia Sokol të gjitha situata shumë për të rritur peshën e saj globale dhe nga ana tjetër sa i fortë është realisht dhe koordinimi tashmë që ka Rusia me Teheranin në këto momente? Koordinimi Moskë-Teheran le për të dëshiruar e para, kurse edhe pyetja e parë që me të vërtetë apo e shton influencën e saj në vend, në shumë vende të botës Rusia, kjo sipas me apo mendimi im është që kjo është totalisht e kundërta, sepse Rusia në çdo vend domethënë ka humbur, ku edhe vendet kryesore që ka pas ishte Republika dhe Bashkimi Sovjetik kanë hyrë tashmë totalisht në ndikimin amerikan, pa që nga Kazakistani, Turkmenistani, të gjitha ato shtete që i ka qenë e pamundur që ata të kalojnë në krahun e Amerikës, por tashmë janë marrë të gjitha. Po ashtu nëse shohim edhe Amerikën Jugore që nga Maduro apo edhe Kuba e sotshme që të gjithë flasin që nuk kanë drita, nuk kanë ujë, nuk kanë benzinë, nuk kanë gaz. Në Kuba këto kanë qenë në influencën totalisht të Moskës dhe të Moskës dhe të Pekinit, në pagjotëm tjetër të Moskës dhe tashmë ata kanë kaluar në duart e tjera. Kështu që në lojën e diplomacisë normalisht që çdo gjë bëhet e mundur ose mund të jetë e mundur, por duke parë realitetin dhe vetë shkakun që Rusia është në një luftë që për 4 vite e gjysmë mbuan gati. Kjo le shumë të përditshura e cila po përfiton nga rasti Rusia, Moska dhe vetë zoti Putin që të jetë influencuar, sepse dihet vetë dhe investimet miliarda dollar apo euro të Rusisë dhe sidomos të Putinit në të 2 dekadat e fundit që ka bërë në rajon, pra jo vetëm në Iran, por edhe në Siri, në vendet e tjera ku të gjitha ato kanë kaluar në me kuptimin e mirë të fjalës, në prononcin dhe në influencën e Amerikës dhe me sa thuhet në Iran, Moska ka fituar disa para, pra miliona apo miliarda euro për shkak të mbylljes së ngushtisë së Hormuzit, por në fakt duket se edhe këtë ne e zmallojmë, sepse në fund të fundit çdo lloj luftet përsëri nuk i mbyllen të gjitha kanalet për të bllokuar gjithë botën, dhe kjo është vetë një sistem i cili drejtohet nga Amerika, e cila kur mbyll njëra anë, domethënë ka lënë anë tjetër, por edhe ato dollar dhe euro që fiton Rusia, që ka fituar Rusia të paktën 50 e sa ditet e fundit, gati 2 muajt e fundit për shkak të luftës ndërhyrjes së Amerikës dhe Izraelit në Iran. Kjo nuk besoj që Rusisi ka dhënë një dorë për të qenë dominuese qoftë edhe në rajon apo për të dhënë një sukses më të fortë në Ukrainë. Sokol, nga ana tjetër, si po interpretohet të gjitha kjo pra nga ana e Shtetit Bashkuar të Amerikës, pra situata aktuale në raport me Iranin dhe Rusin, pra jemi në një fazë ku tashmë Washingtoni po reagon ndaj të gjitha këtyre zhvillimeve, apo nga ana tjetër po drejtohen të gjitha këto në mënyrë aktive?
Tashmë janë të dyja, me një radhë të parë duhet parë vetë administrata e Trumpit, duhet parë edhe vetë politikat e mbrëmshme të Amerikës, të cilet propaganda është shumë e rëndësishme sepse të gjitha i armatim, të gjitha ata ushtarë, të gjitha ato anije, municione, aviona, helikopterë që kanë ndarë në zonë, ne kemi pas folur më përpara së bashku që këto nuk janë thjesht vetëm për Iranin, sepse Irani është shumë i vogël për të gjitha këto municione, por janë për të marrë edhe më shumë në kontroll qoftë Kinën, por qoftë edhe Rusin, ku të paktën deri më tani po, por me pa nga ana e sistemit amerikan, në fakt duhet kuptuar pak edhe më ndryshe, sepse aty ka dhe problemet e mbrëmshme të veta, po ashtu siç dihet kur erdhi Trumpi ndryshoi edhe Ministrinë e Mbrojtjes, pra që në të gjithë botën, në të gjitha shtetet e botës quhet Ministria e Mbrojtjes, kurse ai e bëri Ministrinë e Luftës, pra do të hidhet të dëgjohet në sulm për Amerika, dhe kjo u priste nga Trumpi, edhe pse ai mori votën nga votuesi amerikan për paqe, do të jetë një paqe bërë 7 paqe e të tjera, gjithsesi ndrimi i emrit të ministrisë, pra ne na ka kthyer mrapa në luftën e dytë botërore, ku ashtu emëroshin disa shtete Ministritë e Mbrojtjes, pra Ministritë e Luftës, dhe në këtë aspekt Amerika duhet të luajë edhe me propagandën, normalisht duke parë edhe forcën e medias, të media sociale dhe të gjitha që janë po të thuash më shumë se 70% i përkasin Amerikës dhe biznesmenëve të Amerikës, propaganda e tyre mundohet që të konsolidojë edhe vetë popullin amerikan, por nëse i shohim të gjitha sondazhet që bëhen domethënë në Amerikë, me të vërtetë që tashmë nuk ka shumë përkrahje Trumpi, por gjithsesi duhet të kuptuar që Trumpi është një biznesmen shumë i zoti, i cili edhe të keqin dita kthej për të mirë, por në raport mes Rusisë dhe Amerikës, jo sepse Amerikës mendoj unë që i konvenojnë që Rusia të harxojë sa më shumë energjinë e saj, që paktën me dekada më radh mos ta rikuperojë veten që të jetë rivali i Amerikës. Ndërkaj Sokol, në çfarë mase pashërtësia e gjithë situatës së brendshme në Iran pra ndikon në gjitha kalkulimet strategjike amerikane pra për negociata apo për shkallëzim, dhe nga ana tjetër se i përket negociatave mes të dyja vendeve, si e shet gjithë rolin e Pakistanit këtu? Roli i Pakistanit ka qenë shumë i rëndësishëm, i cili nuk ishte në fjalë, nuk ishte në tavolinë, as emri nuk është ju dëgjonte shumë, domethënë vetëm thjesht në këtë luftë në 40 vitore, pra që 2 muajt e fundit, por edhe në Gazë dhe në ashtu, por është i rëndësishëm edhe më shumë i rëndësishëm besoj që është për Teheran, e cila ishte Omani, ishte Katari, ishin ato vendet e tjera të cilat nuk i sollen asnjë dobi Iranit për këtë punë, kurse Pakistani edhe pse ende nuk kemi domethënë një paqe, nuk kemi një ashtu, por lollja e Pakistanit, ajo që bëri Pakistani për të ulur në tavolinë dhe që po vazhdon ta mbajë këtë qendrim dhe po lollet ende në këtë detyrë, kjo tregon që Irani e ka një besueshmëri, sa do të pak ndoshta ajo 100%, por sa do të pak e ka një besueshmëri në Islamabad, i cili sipas strategjistëve dhe sipas ish ushtarakëve në përbot, domethënë që të flasin dhe shkruajnë shkrime të rëndësishme, ata thonë që Irani ka një besueshmëri tek Islamabadi për arsye sepse është një forcë në thojza muslimane, por është edhe një forcë bërthamore, pra nukleare, e cila mund të jetë ajo që Irani kërkon, pra që kërkon garanci që mos ta sulmojë kush më artë, dhe këtë mund ta bëjë vetëm një forcë nukleare, por nuk mund ta bëjë as Egypti, as Turqia, as dikush tjetër, por një forcë nukleare e cila është vetëm një forcë që me shumicën e popullsisë është muslimane, nëse e shohim nga ana teologjike, por edhe nga ana strategjike, marrëdhëniet Islamabad-Teheran kanë qenë të rëndësishme, edhe pse nganjëherë ka pas ndoshta edhe mosmarrveshje, por në përgjithësi kanë qenë të rëndësishme. Kurse në aspektin tjetër, nëse shohim edhe vendet tjera, pse nuk arritën vendet e tjera të jenë në vend të Islamabadit, është që forca e tyre, ku sipas Iranit po të thuash të gjitha janë vende pro-amerikane, pra të gjithë vendet e Egiptit Persik, po ashtu edhe Egjipti, po ashtu edhe Turqia, se automatikisht është edhe anëtare e NATO-s. Ndërkaj Sokol, kur flasim për mundësinë e një marrëveshje sa i përket programit bërthamor iranian, sa reale është teknikisht, por nga ana tjetër dhe politikisht, pra verifikimi i një procesi të tillë në terren? Kjo është shumë për të dëshiruar, dhe sidomos ku bëhet fjalë për Iranin, që në fakt ne e quajmë nëpër media, që kanë filluar me
regjimin islamik të Iranit, por pasurimi i nukleare dhe dëshira e Iranit për të bërë një superfuqi bërthamore, në fakt ka qenë që në kohën e shahut të tyre dhe cili ka qenë dhe program amerikan në atë kohë, ku bëhet fjalë që u sponsorizoshin nga Amerika, i investoshin nga Amerika për kundra për kundra Bashkimit Sovjetik të asaj kohe, por me ndryshimin e kohërave normalisht që shumë gjëra kanë ndryshuar dhe është bërë si ai gogoli i keq ashtu. Irani gjoja me nukleare, por duhet të shohim që edhe rivalet e Iranit që janë në pra sidomos Izraeli ka, dhe kjo pavarësisht se zyrtarisht nuk e kemi se sa ka, si ka qysh ka, por ka domethënë armë bërthamore. Dhe kështu që Irani a mund të heqë dorë nga ajo që ka bërë, domethënë që bëhet fjalë për 650 diku në 400 kilogram uranium të pasuruar, pra që është shumë afër për të bërë armë bërthamore. Këtë nuk e dim, normalisht nuk e dim, vetëm thjesht ato raporte që janë dhënë para 2 viteve, të cilat Irani ka këtë, por se çfarë ka bërë Irani, sa ka bërë Irani, jo, dhe a mund të heqë Irani dorë, a mund të tërhiqet Irani nga ky program i saj, kjo është shumë për të dëshiruar dhe sidomos ne kthehemi vetëm vitin e fundit, pra vetëm për 12 muaj Irani është të sulmuar 2 herë nga Izraeli dhe nga Amerika, e cila mund të jetë vetëm gjë që Irani mund të krijojë vetbesimin tek vetja që nuk mund ta sulmojë dikush me anë të armën, e vetëm gjë është arma bërthamore, por edhe kjo është vija kuqe për Amerikën, por edhe kjo është edhe vija kuqe për ashtu. Dhe nëse shohim propozimet që i ka çuar Irani ditën e djeshme Amerikës që hajde tulemi pra të bisedojmë të hapim ngushtisin e Hormuzit dhe të bëjmë diçka, kurse programin nuklear e lam gjatë kohës të flasim edhe atë, por tani ta bëjmë një paqe. Dhe kështu dhe vetë Trumpi direkt pas propozimit që i ka bërë Irani ka thënë që jo, kjo është e papranueshme për ne. Pra, edhe Irani domethënë ka vite kuqe pasurimin e uraniumit pra për bomba nukleare, po ashtu edhe Amerika ka, por kush do të jetë më i forti, pra Irani do të ketë forcën të biqendrojë dhe Amerika do të ketë forcën për sulm. Këtë do ta shohim në vim, por nuk duket domethënë që do të